Produktet shqiptare kanë rritur ndjeshëm cilësinë e prodhimit dhe kjo vërtetohet edhe në konkurse ndërkombëtare. I tillë është rasti i Birrës Elbar, e cila për të dytin vit rradhazi fitoi medalje të argjendtë në kompeticionin prestigjoz Monde Selection 2017 për cilësinë e ofruar ndaj konsumatorëve. Full product premium. Congratulations. Ky çmim ju dorëzua drejtuesve të kompanisë gjatë ceremonisë zhvilluar këtë herë në Maltë. Birra Elbar u rendit ndër më të mirat mes shumë produkteve cilësore dhe shumë markash birre nga e gjithë bota. Ndaj është krenari që një prodhim i vendit ton vlerësohet me një çmim prestigjoz si Monde Selection 2017.